Përshëndetje miq, ky është mësimi numër 25 dhe sot do të flasim për deklaratën go to në programin MC. Pra, në të mësimin do të mësoni si të krijoni deklaratën go to në programin MC, gjithashtu do të mësoni kur të përdorni deklaratën go to dhe kur të mos e përdorni atë. Deklarata go to na lejon të transferojmë kontrollin e programit në një etiketë të specifikuar. Sintaksa e deklaratës go to është go to label, që është emërtimi, dhe automatikisht e çon zhvillimin e kodit tek label. Etiketa është një identifikues. Kur hasë deklarata go to, kontrolli i programit hidhet në etiketë dhe fillon në ekzekutimin e kodit, siç e thamë më sipër. Pra go to label është emri i etiketës, label dhe këtu fillohet kodi. Shembull të go to që ta shohim me konkretisht, nëse duhem të programojmë ose të llogarisim shumën dhe mesatarën e numrave pozitiv. Pra, në qovë se përdurusi fut një numër negativ nga tastiera, shumë dhe mesatarja do të shfaqen me njëherë. Tu kemi një program C, një projekt, kemi një konstante integer, max input barabart me 100, pra maksimumi i dhënë dhe tjetë dhe 100, integer përse i kemi një numër të plot i, kemi dhe double number, pra numër që mund tjenë me presi dhe torë që të fusim, dhe mesatarja dhe shuma përsëri, nëse kemi një numër dhjetor, mund të na dalin me presi dhe torë, mund të mos jenë numër të plot dhe du të përdor double këtë rast. Atëherë kemi thënë që nëse përdorim deklaratën for, brenda klapave katrore kemi këto kushtet e poshtme, për i jepet i zvera fillestare, kemi kushtin, që i jetë jetë më vëllë se barabartë me max input, dhe kemi azhërnimin ose updateimin, pra që i a kalon merë nga një vlerë, analizohet një vlerë e caktuar, pastaj shtohet një dhe me radhë derisa arrin tek max inputi në rastin ton, që është barabart me 100. Dhe brenda klapa gjerbruse, zhvillohet kodi, kemi thënë, printf, këtu kemi përqinje një di për vlerat e is, se kemi integer, dhe të scanf number e kemi me përqinje elef dhe end number, sepse e kemi me double. Përdorimi i deklaratës go to, kemi thënë go to jump if the user enters a negative number. Pra, në qovë se numri if number më i vogël se 0, në mësimit e kalume kemi mësu të përdorim rastin e break dhe continue, kemi patë të kushtrimet. Kur përdorim break, programi përfundonte automatikisht dhe do na llogariste shumën e numrave pozitiv. Në rastin e continue, programi vazhdonte, i anashkalonte numrat negativ dhe në fund pasi u plotësonte kushti fillestar për i më të vogël se të barabartë me 10 apo 20, kemi thënë, i llogariste pasi arritë ajo vlerë is, llogariste gjithë vlerat pozitive dhe anashkalonte numrat negative. Në rastin tonë me go to, pra e kemi zgjidhur pak a shumë këtë ushtrim edhe pa nevojën e go to. Por ka raste kur go to nevojitet, raste të ralla që do të përdoret dhe mund ta përdorni. Si e përdorin go duke përdorur deklaratën go to dhe ky është ai label që kemi thënë këtu, pra emri, emërtimi, jump, kemi vënë një emër etikete jump. Dhe automatikisht
tek jump do të shfaqim kemi thënë sa po plotësohet ky kushti këtu tek etiketa jump do shfaqim mesatarën e numrat që kemi futur nga tastiera, shumën dhe do na I shfaq të vlera automatikisht. Dhe këtu kemi azhonimin, updateimin. Pra shtohet I merë kompjuteri automatikisht, njëri pas tjetri numrat, I analizon dhe dhe sa të arritet numri funit që plotëson kushtin tonë. Këtu shtem të dashojim nga ana praktike, nuk po zgjatemi shumë. Dhe këtu kemi outputin, pra të regonë se nga kjo shtrimi këtu, është futur numri 3, 4.3, 9.3 dhe minus 2.9. Dhe shumë është logaritur automatikisht 16.6. Pra në anë 4, 13, e 3, 16, e 2, 3, 3, 6, pas 5, 16.6. Pra nuk është marë numri negativ. Direkt, në moment që është futi numër automat negativ, është dhe në komanda go to jump, ta shko të këtë etiketa dhe kry, dhe kry këto veprime, gjejmë mesatarën dhe printoj. Gjithashtu është gjithë edhe mesatarja, që është 5.53, pra janë bledhë këto numra dhe është bërë pjestimi. Pra, nuk është më, nuk është futë të mesatarja minus 2.9. Dhe në qëse vini re, qëse vini re këtu tek mesatarja, thot, mesatarja barabart me shumën e numrave, si regull dhe tjetë pjestim për i. Por, e ka marë i minus 1, për arsye se, nga programi, moment që futet një numër negativ, te e zbret, nuk e merë për asyrë, se nuk e mletë mesatarja. Pra ndaj, i e në rastin tonë është 4, se në fut 4 vlera, minus 1, kjo që është negative, edhe del 3. Pra shumë aktive, 16.6, pistim për 3, del mesatarja, se këte nuk e merë për asyrë. Pra ndaj, është kjo vlera i minus 1, këto, që ta kuptonim. Kemi tham shkaqet e shmangjes se go to. Pra, pse në programim nuk është shumë e përdorë ose nuk përdoret go to. Përdorimi I deklaratës go to mund të qojë në një kod që është I gabuar dhe I vështirë për të ndjekur. Shembullin ton e kemi për shembull, nëse shënojmë 1 2 1 2. Pra, këto shifra këto. Dhe kemi ndërtuar deklaratën for dhe në fond I kemi thënë go to true. Pra e kemi ngatruar këtë emërtim të kësaj etikete me numrat rëndor 1, 2. Dhe këtu mund të bëhet një gabim I tillë, për shkak që mund të ketë kodit në rezultoj gabim. Pra mund kemi gabimet të kësaj natyre. Gjithashtu deklarata go-to ju lejon të bëni gjëra të këqija të tilla si të hidheni jashtë fushës, megjithatë nga një herë mund të jeti dobishëm. Për shembull, të shkëputemi nga leqet e ngulitura. A duhet të përdorni go-to? Nëse mendoni se përdorimi I deklaratës go-to thjeshton programin tuaj, mund ta përdorni. Siç u thamë, si për go-to është rralli dobishëm dhe ju mund të krijoni ndonjë program mund të krijoni programe pa fund, pa përdorur, pa patur nevojë të përdorni go-to. Fare. Bile, krijuesi I si plus plus thot, një citat, që fakti që go-to mund të bëjë gjithçka, është saksisht pse ne nuk e përdorim atë. Pra në programin C++ nuk qenë shumë përdorim dhe të regonë se pëse se përdorim, sepse mund të bëjë me go-to, bënë gjithë shka, pra bënë edhe gjëra të mire, bënë edhe gjëra gabim. Kështu që e shmanget, sepse nga I herë e njësë për bërë një programim të përkryrë dhe të qënë në gabim për
falë për këto arsye, për të shkaqe të ndonjë ngatërrese që mund të ndodhen me kodin gjatë programimit. Pra bën sa mirë sa keq edhe për ta shmangur këtë gabim, programuesit rrallë përdorin. Kaq për sot, mirëpafshim në mësimin e ardhshëm.